Mirë, mërkur, 30 janar, ora shënon 22:00, jemi tamam në kohë për të startuar emisionin e radhës me dy panele, dy miq të mi, dy argumenta tërësisht të ndryshëm. Çfarë ndodhi sot masdite? Kazani i Zërit Amerikës, sikundër cilësuar nga kryeministri shqiptar, ka plasur sot bombën e radhës. Duket se, realisht e them me sinqeritet, duket se ka ardhur edhe një herë koha që shqiptarët të rikthejnë syt nga Zëri i Amerikës dhe të dëgjojnë edhe një herë të vërtetat e këtij stacioni në prestigjioz. Pak javë më parë, kreu i qeverisë së Tiranës e cilësoi, etiketoi Zërin e Amerikës si një zgjatim të kazaneve mediatik të Tiranës, kur tha se, citoj, erdhi koha që Zëri i Amerikës të flasë nga kazani i Tiranës dhe të përgojoj dynjan mbi bazë lloqesh telefonike. E mbylla citimin. Duket se ky sulm i kryeministrit Rama ndaj Zërit Amerikës, ndaj këtij stacioni që ka mbi 70 vjet që emeton të vërtetat e saj në të gjitha skajet e botës, pra duket se ky sulm ndaj Zërit Amerikës tregon qartë humbjen e qetësisë së kreut të qeverisë shqiptare. Çfarë po ndodh në fakt mes zotit Rama dhe Zërit Amerikës? Ka një thyrje, ka një çarje. Zëri i Amerikës pak kohë mbasi emetoi lajmin e parë, vetë drejtori i madh i saj, Lesbi doli dhe sqaroi pozicionin e ekuidistancuar. Atë që ka pas tradicionalisht tek e fundit Zëri i Amerikës ndaj jo vetëm qeverisë Tiranës, por ndaj gjithë qeverive të tjera në Ballkan ose në Mëgjer. Çfarë po ndodh realisht? Çfarë ishte lajmi që u dha sot pasdite? Është konfirmim i atyre dyshimeve dhe oponencës që ka bërë opozita që nga nesërmja zgjedhjeve të fundit mbi ta shtuquar në vjedhje në masive. Dosja e frikshme 339 dhe ajo 339 fraksion 1, duke se nuk ka shpërthyer ende. Ajo është atje në një nga zyrtarët e prokurorisë së përgjithshme të krimeve të rënda dhe është një dosje që duket se djeg, është një patate e nxehtë në duart e të gjithë prokurorëve dhe të segmenteve të politikës. Unë jam sot për të bërë një analizë jo vetëm të këtij fakti, por edhe të disa zhvillimeve të ditës në politikë, por dhe jo vetëm. Me mikun tim, një nga ata që nuk parafal dhe që mbi të gjitha drejton atë që unë gjithnjë kam konsideruar si një gazetë simpatike. Kush mund të jetë përveç se Engjell Musait, drejtorit Gazetes Telegraf. I themi mbrëma dhe mirë se bashkuar. Musai, mirë se erdhe në studion time pas një kohe shumë të gjatë që më ke munguar, po gjithsesi, kjo nuk luan asnjë rol në miqësinë tonë. Në fakt ju e bët hyrjen i dashurezi pa bërë pyetjen, ndoshta disa sekonda. Me të drejtë situat që ky vit ishte viti 70 vjetori i Zërit Amerikës. Domethënë është një vlerë pa diskutueshme që ka rezistuar me jetëgjatësinë e vet, në këtë jetëgjatësi të vet, jo thjesht se është Zëri i Amerikës, por sepse është bërë i dëgjueshëm dhe i besueshëm. Madje vetë zoti Birbera, drejtori i përgjithshëm i Euroazis, me të drejtë nuk i dha shumë rëndësi individit se kush e citoi Kazan Zërin e Amerikës, por ai tregoi që ne jemi pjesë e misionit. Ai është një pushtet i ndarë, pushtet i mediatik, s'ka lidhje, ai kritikon Trumpin, edhe është ky Zëri i Amerikës që bën kritika për presidentin Trump, për kongresmen, për kryetarët e partive, qoftë të demokrate, qoftë republikane, për lider të caktuar, madje është shumë herë koherent edhe për sa i përket diktatorëve të ndryshëm në të gjitha vendet e botës. Kjo nuk ka lidhje. Këtu tek ne jemi mësuar që ne mund të bëjmë presion dhe ne mund të shtrëngojmë. Madje Zëri i Amerikës edhe në kohën e diktaturës kur nuk shante dhe kur nuk hidhte helm mbi popullin shqiptar. Pasi marrëdhëniet Shqipëri-SBA janë marrëdhënie kombëtare të flamurit të dy shteteve dhe jo të individëve, midis njërit qerësor apo një tjetër në krahun tjetër, ata që ishin dje dhe ata që do ishin pardje. Musai, investigimi që transmetoi sot Zëri i Amerikës në vijim të asaj të pak ditëve më parë, duket se konfirmon dyshimet dhe oponencën që opozita ka pasur që të nesërmen në mbasgjedhjeve mbi atë që ajo e quan vjedhje masive në të votave. Okej, e lëm historinë e vjedhjeve masive. Sa e rëndon kjo pozitën e rilindjes sot në raport me zgjedhjet, në raport me marrëdhënien që ka pasur me segmente okulte të botës së krimit? Duhet pranuar fakti që sot për sot Zëri i Amerikës ka një audiencë në Shqipëri mbi 68% në kohën e emisionit të vet. Por kritikat e Zërit Amerikës dhe rasti konkret i sotëm për sa i përket skandaleve të vjedhjeve të votës,
lidhjes së botës së krimit me politikën, investimit të krimit dhe kriminelve, parave të drogës dhe trafiqeve, të prostitucionit, tek votues të ndryshëm, qoftë nëpërmjet blerjes, qoftë nëpërmjet represionit, qoftë nëpërmjet shtengesave, qoftë nëpërmjet kërkimit të ofiqeve të ndryshme nesër pas nesër, janë një hal në sy për të gjithë politikanët. Dhe kjo është arsyeja që politika jonë sot mezi e pranon apo nuk do ta pranoj. Zëri Amerikës sot nuk tha asnjë gjë më shumë se sa atë që ne kemi vite që po e themi që këtu votat blien, që këtu ka presion, që këtu me vende pune merret vota shumë kollaj, që këtu njerëzve të cilët po i panë, po e dëgjuan, po folën nëpër tavolina dhe po shprehen mendimet e tyre, i hiqen njerëzit e fisit dhe parafisit nga puna. A nuk është rast skandaloz ai me studentët, kur studentët dalin dhe nuk tregojnë fytyrën? Ure është e pa imagjinueshme sot në botën e qytetëruar demokratike, kur tjetri nuk tregon fytyrën se thot me heqin asistencën babait, i heqin asistencën nënës, me heqin këtë na puna. Zëri Amerikës nuk bëri gjë tjetër vetë se i hoqi këtë perçe dhe po tregon të vërtetën lakuriq, sado i hidhur, por e vërtet. Ajo që ndjej unë keqardhje është që një pjesë e mirë e diplomatëve të huaj, qoftë edhe ata të miqve të mi të ambasadës amerikane që ishin dhe i dje, nuk folën një fjalë për këtë situatë, për këto zgjedhje, qoftë të 2017-ës, qoftë edhe të 2015-ës, në ato lokale, se ajo është akoma më rëndë, dhe ata faktet i kanë, i dinë, i kanë dëgjuar nëpër tavolina, madje edhe me kandidat konkret, të cilët u kanë thënë që se si qëndron problemi i vjedhjes, se ku janë bërë, se si janë marrë, se si është mekanizmi. Çfarë do bëjmë tani? Unë mendoj që në një shtet modern, në një shtet demokratik, në një shtet i cili pretendon dhe aspiron që të bëhet pjesë e bashkimit evropian, e strukturave euroatlantike, ato të NATO-s dhe institucioneve të tjera të rëndësishme të saj, në mënyrë kategorike duhet të veprojë ndërgjegja individuale, e cili do që me dashje apo pa dashje, me qëllim apo pa qëllim, i kapur apo i pa kapur, duhet të japi dorëheqjen, të ikë në vendin e vet dhe të çlirojë gjithë këtë maskarad që kanë organizuar dhe bërë dhe përzier me duart e tyre. Ky është kjo intervista e sotme dhe këto deklarimet e sotme janë një thirrje e madhe e fuqishme për të gjithë shqiptarët, për të gjithë studentët, që ne nuk mund të ecim më. Vota është e shenjtë, është e padiskutueshme. Në momentet që ti qytetarëve u heq votën, ti i ke hequr lirinë, i ke hequr shpresën, i ke hequr besimin, i ke hequr gjithçka. Ndaj nuk duhet ta tolerojmë. Drejtor Musai, jam tërësisht dakord, ju thoni i ke hequr lirinë, shpresën dhe të ardhmen. Ky depresioni që ka mbërthyer vendin ton, qytetarët, shtresat e zakonshme, intelektualët, studentët, nxënësit, mësuesit, mjekët, infermierët, neve, sa i rrezikshëm është ky depresion dhe kjo mors, brenda së cilës po vërtetë shoqëria shqiptare dhe që nuk ka mundësi të dalë. Dikur kur ne dëgjonim që bota në përgjithësi është zhytur në depresion, ne na dukej si diçka e pa vlerë, ore që janë këta, çfarë thon këta, ç'është ky lloj depresioni. Sot po e kuptojmë që depresioni e ka mbërthyer Shqipërinë në të gjitha fushat e veta, e ka mbërthyer Shqipërinë në çdo sektor, në çdo qelizë të jetës, edhe në familje. Është ky depresion që njerëzit po varin veten, po elmohen, po hidhen nga balkonet, pa thënë tjetrën që po marrin arratin dhe nuk është e pak që 360.000 persona, 380.000 persona, sipas raportit Departamentit Amerikan të Shtetit, kanë plotësuar, kanë bërë kërkesat për llotaria amerikane. Është skandaloze dhe rreth 190.000 të tjerë kërkojnë që të qëndrojnë jashtë Shqipërisë. Depresion ka në politikë. Ne kemi thënë edhe më parë, ne luftojmë për demokratizimin e partive, se si do jetë një parti sot në opozit, do jetë fytyra e vërtet e partisë nesër në pushtet. Ja te kemi. Më thuaj të lutem, ai depresioni brendshëm i partisë ku askush nuk guxon të kritikoj njëshin. As dje sot. Akoma më keq sot. Dhe ne duhet të ecim shkallë të ngjitemi dhe të lëmë mbrapa çdo gjë të prapambetur, por fakti është që ne sa po vime po vem më poshtë, ne sa po vime po futemi sa më thellë në grop. Dhe ky depresion shikohet te partitë politike, shikohet tek individët. Më gjej një kandidaturë që mund t'i dali përballë sot njëshit. Ja tek i ke rastet, jashtë ngarkesave. Një kryetar bashkie që pretendon sot që mund të jetë edhe kandidat për kryetar partie nesër, goditet dhe i thuhet do të vartë te pema. Një ministri i jashtëm i cili
e ka vizionin dhe ka kulturën dhe duhet pranuar fakti. Ish ministri Bushati. Unë kam qenë për shumë gjëra të tij kritik, por duhet pranuar fakti. Është djalë vizionar dhe ka logjik. Ti nuk mund ta flakësh se e shikon si konkurrent të brendshëm. Është e pafalshme. Një ish ministër, pavarësisht të kaluarës, edhe unë të cilin e kam kritikuar, siç ishte zoti Xhafa, po se tentoi të vendosi disa piketa, aq sa mund të mundte, qoftë ndaj individëve të caktuar, deputet, kryetar bashkish, ti çonte para drejtësisë pikërisht për këto lidhje që po diskuton sot zëri i Amerikës, pikërisht për këto lidhje, kërkoi të ndryrte, e morën e zorë me vrap nga Ministria e Jashtme për jashtë me shkelma. Ja, ky është depresioni. Ka depresion që vijnë nga koncesionet, nga babëzia e tendrave, ka koncesion që vijnë në arsim, të cilët janë të turpshme. Koncesionet e shëndetësisë janë akoma një depresion më i madh, ku qytetari veten në spital dhe nuk gjen një ilaç, ku çdo gjë duhet ta paguaj, të paguaj mjekun, të paguaj analizat, të paguaj ushqimin, të blej ilaçet për jashtë. Ku është check-up i famshëm? Ku është që u trumbentua që do shpëtonte shoqëria? Po është e pafalshme, por këta janë të pacip, të pa fytyrë, të pa shpirt. Çfarë u bë me pensionistët? Më thuaj, kur u rrit në një rrogë, në një pension, ju ofruan ndonjë benefic, pa ata nuk guxojmë, ata spin do një kafe u dridhe dora. Ndërkohë që ne shikojmë miliona, 380 milion euro për te plerat, 120 milion euro te check-upi, 70 te analizat, miliona të tjera te rrugët. Po ku ndodh, po ne unë kam qenë shumë kritik për rrugën e Kombit, madje shumë kritik ndaj qeverisë së Partisë Demokratike, zoti Basha, Berishës në atë kohë, sepse 12 milion euro kushtoi 1 kilometër në rrugën e Kombit, që lidhte male me ura, me tunele, po kur unë shoh tani që 22 milion euro një rrugë në fush nga Mamurasi deri në Kashar, ky është të vësh ulërimën, e kupton, dhe justifikohen dhe fillojnë hedhin teorira dhe fillojnë bëj show që askush më nuk i pranon. Fakti që studentët e nxorën jashtë loje këtë lloj show i hapi sytë dhe shqiptarëve. Kjo pra është Shqipëria e 2019-s në panoramën e penelit gri, deri në të erët të drejtorit të Gazetes Telegraf Engjell dhe Musai. Një panoramë ndaj së cilës nuk mund t'i shtojë asnjë fjali, as nuk mund t'i heqë asnjë presje, sepse tek e fundit juve prekni, juve shikoni Shqipërinë e rilindjes dhe Shqipërinë e shekullit të 21, Shqipërinë e 2019-s, që sikundër Engjell Musai e vizatoi në vetëm pak minuta. Është ajo që është duke u zvaritur jo përpara, as mbrapa, por anash. Eci më tej. Unë kam ndjekur gazetën tuaj këto kohë dhe kam parë që i keni dhënë një hapësirë dukshëm të madhe çështjes së studentëve që nga dita e parë e protestave. Do doja t'ju pyes një, në optikën tuaj, në leximin tuaj, a ka një kaos, apo mbahet mbërthyer çështja e arsimit lartë dhe apo dalin si ujërat e zeza problemet me të cilat i vuri kore ligji për arsimin? I marrim me radhë. A kanë të drejtë studentët, apo qeveria është në pamundësi për të zgjidhur të famshmet në 10 kërkesat e tyre? Çfarë po ndodh? Unë do të thoshja këtë, i dashurezi, sepse politikanët, njerëz të nxitur nga politika, analistë të gjitha fushave, kolegët tanë, një pjesë e mirë e tyre të shqitur shumë ndyrë, kërkojnë që t'i vënë një lloj perçe të gjithë kësaj të plage, e cila nuk mund të mbahet e nuk mund të fshihet kur ajo vazhdon nga ngrënëzimi nga brenda. Problemi është, kanë të drejtë apo s'kanë drejtë studentët? A jemi për arsimimin e brezit të ri sot apo s'jemi? Dakord. Në qoftë se ne sot do kemi një student më shumë në një shkollë, ta dini që nesër do kemi një të burgosur më pak. Në qoftë se ne sot do kemi një shkollë më shumë, nesër do kemi një burg më pak. Atëherë çfarë po bëhet? Për çfarë i paguajnë taksat shqiptarët? A kemi arsim? Nuk po flas se çau pretendua arsim falas, shëndetësi falas. O zotëri, a kemi ne arsim dhe a jemi ne në nivelet europiane? Po pse mos jetë universiteti falas? Po mbahet nga taksat e shqiptarëve. Godinat të shtetit, ujin e paguan shteti, dritat i paguan shteti, pedagogët i paguan shteti. Atë ti pse duhet u marrësh të gjithë këtyre studentëve miliona dhe miliona euro? Po mi mos je përballon ai privati, se ti pak a shumë i ke çuar sa privati dhe shtetërori. Atëherë po t'jap një llogari shumë të thjeshtë. 23.000 studentë janë në një vit shkolle. Për 3 vjet i thon afërsisht 70.000, 80.000, 69.000 studentë gati 70.000. Për 400 euro i thon 28 milion euro. No.
Kaq paguen për master, për bachelorin. 30 milion euro paguen studentët në vit. Të vimdet e master janë 10.000 student në vit, për 2 vjet 20.000 student, për 1.200 euro që janë i bjafërsisht 24 milion euro. Në total rreth 60 miliard lek. Miliard lek, 50 milion euro. Ku vjen 60 miliard lek, e kuptoni që bën 54 milion euro, dhe qa janë, të janë lek që u ambledh prindërve, dhe unë tu nuk po fus as konviktin, as ushimin, që ti, po atër ku është meritokracia e këtij vendi? Që ti i thua studentit, maturantit, mëso, dil me rezultatet mira, bëu i edukuar, bëu i shkëlqyer, që unë nesër të favorizoj të çoj me bursë shteti në universitetin shtetëror, se ta marrun përsi shoqëri. Atëherë unë paguaj parat e mia ku vend? Vend te koncesioni, vend te ka 20 milion, që vend te plerat, vend te rrugët, vend te check-upi, vend te karburanti, vend ku të dush ti. Dhe nuk pas ka të drejt student. Falas, se nuk e i pagojmë ne me taksa. Jo ti mi merr mua taksat, i bën rrushë kumlla kraun tjetër, nga ana tjetër i thua studentëve pagoni lekë se unë si qas, ç'është kjo? Atëherë ka dhe një rregull tjetër, se askush nuk është marrë. Ti je i detyruar të ulësh kuotat, mos çoj 23.000 veta, ço 15.000 veta. Dhe të rritësh meritokracinë në nxënësve. Dhe nga këta 15.000 veta që do të çosh në vit, bën vaki që 2.000, 3.000, 4.000, 5.000 që klasifikohen brenda kësaj numri, nuk vjen universitet shtetëror, do të zgjedhin privatin. Dhe ti je i detyruar që kuotën dhe fondin për secilin student t'ia transferosh privatit, sepse ai e ka fituar me të drejtë, dhe ata të tjerët të cilët nuk kanë fituar le të vënë me pagesë te privati, ose shteti le të marrë pasaj me pagesë, po të marrë nga ata që nuk janë klasifikuar, se nuk mund të krahasosh një njeri ti me 9.5, 10 me një tjetër i cili nuk ka dëshirën, po e shikon si hobi për të shkuar. Dhe kjo është e pafalshme. Ku i kanë fëmijët e tyre shtetare? Ta më thuaj çik, pse nuk nxjerrin të dhëna, të thonë, fëmia im është në filan universitet, le ti marrin të nxjerrin. Ministra, deputet, drejtor, doganjer, tregtar, biznesmen, çfarë janë administrator, edhe tregtar po deshet ti. Si duhet. Merrin nxirje do të shikosh se ku i kanë fëmijët e tyre në të gjitha universitetet më të mira të botës. Ndërkohë që tani atyre u vjen turp dhe zor, pse po ngrihen student, do ngrihen më studentët dhe nuk duhet pagojnë asnjë që ndark në universitetin shtetëror, se i paguan dhe i kanë paguar prindrit e tyre ndër vite, kanë sakrifikuar në për miniera, në për ara, në për fusha, në për hidrocentrale, kanë dhënë dhe jetën që janë ndërtuar ato objekte. Dhe ne nuk kemi nevojë as për show dhe as për të dalë atje për të veshur e për të kapur disur me lloj lekësh. Drejtor Musai, një nga numrat e mëparshëm të gazetës ju drejtoni në hasa një titull të madh në faqen e parë që thuaj krimi i korporatës së investimeve apo e bandës për të glabëruar Shqipërinë dhe pasurinë që ka ngelur. Çfarë është kjo? Ç'është ky qendrim që po mban gazeta ndaj? Po ne kemi qenë në fillim kritik, jo në fillim të kësaj qeverisje të rilindjes, që në kohën e qeverisë Berisha, me të gjitha koncesionet, madje kemi artikuj të tërë pafund, në të cilët qeveria e qesh aktual erdhi dhe premtoi që unë do t'i zhbëj këto koncesione. Çfarë u bë me lotarinë sportive? Kombëtar. Asnjë gjë fare. Çfarë u bë me markimin e karburantit? Çfarë u bë me kolaudimin e makinave? Çfarë u bë me minierat? Asnjë gjë. Të gjitha i lanë, të gjitha janë futur aksioner, kush lart e kush poshtë, janë bërë pjesë aksioneve të tyre dhe i shtuan edhe një mal të tërë, të cilën nga 1 janari i 2019-s që shteti shqiptar dhe taksapaguesit shqiptar do t'i paguajnë këtyre koncesionarëve për këto koncesione të 4 viteve 110 milion euro çdo vit. Ja, kjo është fatura e turpit. Ndërkohë që ti del, më nxjerr kompani që s'kan paguar, debitor, po ku vete nafta shqiptare? Ku vete prodhimi i minierave shqiptare? Vetëm u deklarove para ca kohësh nuk kanë paguar 40-60 milion euro një X kompani tek kompanitë e naftës. Armon nuk ka paguar 60 milion euro taksë, ndërkohë që vajte rritë biznesin e vogël e gropose. Dhe nga ky biznes i vogël ti si shtet fiton 15 milion euro, që për 4 vjet 60 milion euro kaq i ka marrë vetëm një individ. Dhe rrin njerëzit nëpër kioska, mbërdhin, plebitosen për të nxjerrë bukën e gojës. Po nuk ka politika, sepse ka 2 arsye. E para janë të pangopur, e dyta nuk e duan këtë vend, nuk e duan këtë popull. Mbarojnë punët e tyre, do i dorëzojnë çelësat dhe do marrin arratin, do ikin dhe populli do ngelet. Por ka një shprehje. Dhe Ali Aslani i Madh e ka thënë, koha është e maskarenjve, por Shqipëria është e shqiptarëve. Dhe unë jam i bindur dhe kam besimin e plot se shqiptarët do ta gëzojnë Shqipërinë, cilët do nga këta maskarenj, pavarësisht
llogjeve, pavarësisht nga show që bëjmë, pavarësisht nga ajo fasada që dalin për televizione, pavarësisht nga ato montazhet që bëjnë për zyra në për studio, sikur po na i paraqisin gjithçka fush me lule, do të dështoj. Ka një shprehje të bukur të italianëve që thonë, sado lule të mbjellësh në Varreza, atje nuk ka kurrë pranverë. Kjo është arsyeja që unë ftoj me kënaqësi, ftoj shpesh drejtorin e gazetës Telegraf Engjell Musai, sepse drejtori i gazetës flet si gazeta vet, dhe gazeta vet flet si drejtori i saj. Thjesht nuk fal, me një fjali të drejt për drejt, si kundër është vetë gazeta Telegraf. Një gazetë e cila në leximin tim, por dhe jo vetëm timin si profesionist, po dhe të atyre që e blejnë çdo ditë, duket se shumë më afër atyre çfarë udhëm shqiptarit në veri apo në jug, në një kiosk apo në një minier. Kjo është fuqia e shtypit, dhe shtypit vërtet. Shtypin e vërtet e bëjnë njerëzit e vërtet, dhe njerëzit e vërtet që ta bëjnë një shtyp të vërtet duhet jenë të lirë, duhet jenë pa pranga. Engjell Musai është njëri për tyre, ecim drejt drejtor. Keni juve një përshtypje, si kundër thuhet, që ka një ikje masive të bizneseve dhe të kompanive prestigjioze nga Shqipëria. Ka një arsye kjo, fillimisht u gëzuam gjithë për ardhin e Deutsche Telekom ose disa kompanive prestigjioze. Të bankave, të kompanive celulare. Çfarë po ndodh tani? Ky është një ranë dhe ky është një fatkeqësi e madhe. Nuk mundet që një vend të eci, nuk mundet që ekonomia e një vendi të ofrojë biznese të tjera të vendeve të përparuara perëndimore dhe mirë ekonomikisht, nëse ata nuk shohin një partner aty brenda. Edhe juve, edhe unë, vete në një kafe ku e ke lënë me një shok, se gjen një shok dhe një mik dhe gjen e diskuton. Nuk mund të vijej në një ambient e cila është bërë si punë shkretëtire. Të kanë ikur të gjitha kompanitë, po t'ikin dal nga dal, po t'i shesin të gjitha bizneset e tyre, po të shiten bankat, po të shiten kompanitë minerale, po të shiten kompanitë e shfrytëzimit të nën tokës, po të shiten kompanitë celulare. Mbaron dhe projekti Tapit, mbaron dhe projekti tjetër i hidrocentralit të Devollit. Edhe ku jemi, a dini gjeju se çfarë ka ardhur? Asnjë gjë. Vetëm rrit taksa, ngrit taksat, bloko makinat, bloko parkingjet, fut koncesione, po ku ka në botë në këtë mënyrë siç e kanë bërë këta. Ti vete majtjeti ka blerë makinat, paguan dhe taksat, paguan gjithë detyrimet dhe ti ke vënë ca tabela, i ke vënë ca ngushtues në për rrugë që mos parkojnë, që vetëm ti çosh ti përplasësh në për parkimet e privatëve, në për parkimet e lagjeve dhe vetëm që makinat të mos qëndrojnë afër dyqaneve dhe objekteve të tjera të shërbimit, por të vënë dhe të adresohen pranë kompanive të mëdha jashtë Tiranës, sepse në këtë mënyrë fitojnë agallarët e mëdhenj. 400 milion euro para 2 vjetë e gjysë, nëse ju kujtohet, ju fal të gjithë bizneseve të mëdha, të vëshëja, detyrimet e papaguara, ndërkohë që atij qytetarit të vogël për një fije korendi që kishte lidhur, se s'kishte mor mundësi, nuk ka mundësi se ti nuk ke politika sociale, sepse ti nuk e nxjerr minimumin etik që me çfarë do të jetoj, vetë e çon në burg dhe e merr në qafë dhe gjithë familjen. Të lutem më thuaj, një shtet të Europës që nuk ka paketë për qytetarët e vet, të cilët duhet t'i çojë minimumin etik të paktën të ushqet dhe të mos kalojnë në depresion që tham dhe t'idhet nga balkoni që të vej të vari vete. Më thoj një, do të them sa dush. E di çfarë bën Greqia? I jep një kartë dhe i paguan telefonin me kartë. I jep një kartë në për supermarkete. Dhe çfarë të bën? Thot, unë do t'jap 120 euro ty thot për ushqimet, jo para në dorë, po do vesh supermarket, na kartë dhe do marrësh ushqimet. Ja, këto janë politika që duhet i bëjnë, po këtu nuk i bëjnë, këtu nuk kanë shpirt. Këtu një studentët i hodhën në rrugë, këtu pensionistët i lanë rrugëve, këtu nuk vlerësojnë intelektualët, këtu truri. A keni shpresur ju se këto politika mund t'i bëjë djathta? Ju pyes për të kaluar tek pyetja drejt për drejt, çfarë prisni nga 16 shkurti, kur duket se ka një lloj fryrje, sikur çfarë do të ndodhë? Unë mendoj që se ju thatë me të drejta mund t'i bëje djata. Vështrimi im është që ka një parti socialiste, po që vetëm sociale nuk është, dhe ka një parti demokratike që edhe demokratike nuk është. Kjo është e gjitha, sakt, edhe përgjigjen. Gjithsesi, gjërat, meqense janë në këtë vorbull, kjo është dhe teoria me të cilën sot rilindja e sotshme kërkon ta përdori si argument që ne jemi gjithë një lloj. Dhe nuk është e falshme, unë jam gjithmonë për shpresë, unë jam për rotacion. Nuk ka vend në Ballkan që të mos ketë bërë zgjedhje
brenda vitit. Dakor. Brenda 2 vjetëve. Dakor. Këtu te ne kur instalohet dikush, vë dhe një tabel që e ka marrë pronë Shqipërinë dhe 8 vjet nuk lëviz. Janë për ndryshim, mirë apo keq, ndryshimet sido që të jenë do ta turbullojnë ujin dhe do ta bëjnë më të pastër më vonë. Pavarësisht se kush është dhe pavarësisht se kush do vi. Okej. Jemi në fund minutazhit, si zakonisht pyetja që unë kam qef ta bëj, cila do të jetë nesër apertura, krye artikulli, krye titulli i faqes parë Gazetës Telegraf. Me çfarë do të luash? Në fakt kemi 2-3 materiale të ndryshme, të cilat po i akoma si kemi vendosur. E para është një analizë, sepse atë çka tha zëri i Amerikës të gjithë e dëgjuar, por ne kemi analizë me analistë të ndryshëm. Kemi marrë edhe disa analistë të tjerë të ish Partisë Socialiste, të cilët janë jashtëzakonisht të ndinjuar dhe e shikojnë vetë Partinë Socialiste të transformuar dhe me keqardhje thonë që kjo nuk është partia jonë socialiste e dikurshme, por kjo është kthyer në një kast që shërben një grup individesh të caktuar dhe që s'ka lidhje me ne. E kuptoj. Është edhe kjo një nga mundësitë. Është një raport tjetër prap shumë i rëndësishëm i nxjerrë nga FMN-ja për sa i përket gjendjes skandaloze të nivelit ekonomik dhe të abuzimeve me financat shqiptare, ashtu sikur se kemi edhe një intervistë, një dosier shumë të bukur të një historiani të shquar shqiptaro-amerikan, profesor Pano, Nikola Pano, i cili jep dhe një mendim si mund të bëhet, si mund të ndryshojë Shqipëria dhe i fillon me një raport që nga koha e marrëdhënieve me Berishën, Nanon e më vonë. Gjithsesi, dashurezi, ajo çka i ofroj ose çka mund të them shqiptarëve për atë që mendoj dhe gjykoj që ne jemi dhe duhet të jemi optimist. Ne fajin nuk na ka politika, fajin e kemi ne. Jemi ne ata të cilët duhet të ngrihemi në protestë pa dallim bindjesh politike, të majta apo të djatha. Ashtu, por ne shpirti i protestës tek ne mungon. Mungon sepse dikush joshet, dikush blihet, dikush thot le të dalin këta të tjerët. Në momentin që ne do dalim, siç dalin në Francë, siç dalin në Gjermani, siç dalin në Greqi, siç dalin në Itali, atëherë do t'u themi këtyre politikanëve prit se ky vend ka Zot. Ndaj shpresoj që shqiptarët të bëhen zot të tokës dhe të vatanit tyre, sepse këta po e shohin dhe po e kuptojnë që kjo klasë politike e cila s'bën gjë tjetër veçse po poshtëron ekranet e televizive, po poshtëron gazeta, po poshtëron mediat me veprimet dhe qëndrimet e veta, nuk mund t'i iki përveç presionit, përveç protestave popullore të çfarëdo lloj modeli qofshin ato disi të ashpra. Okej, Musai, të falenderoj shumë që ishe me mua. Të uroj një numër të suksesshëm të gazetës për nesër. Mos harroni, dita nis me gazetën Telegraf. Goxha reklam po i bëj. Faleminderit juve, po ne jemi partnerë shumë të mirë. Ishte me mua Engjell Musai, një mik i vjetër, një gazetar i vjetër, një drejtues i suksesshëm i një gazete simpatike, sikundërisht Gazeta Telegraf. Unë stopohem këtu, ora është 22:28, hidhem në një hapësirë të shkurtër publicitare për të pritur një mik që vjen nga larg, vjen nga shteti fqin, nga Italia, për të treguar se çfarë ndodh realisht me atë mini botë shqiptarësh. Imagjinoni, janë 500.000 shqiptarë aktual sot në vendin fqin. Po çfarë? Ka dhe një kurioziteti. Të dhënat e fundit statistikës të qeverisë italiane thonë, në Itali, vetëm për vitin 2018, kanë lindur 10.000 fëmijë shqiptarë. Ti thua 10.000, ndërkohë që çdo vit marrin shtetësinë italiane 35.000 shqiptarë. Marrin shtetësinë, po 10.000 lindin çdo vit. Imagjinoni kjo është arsye çfarë po ndodh në Shqipëri. Okej, stopohem këtu publicitet, rikthehem pas pak çastesh.